Policia e Kosovës po vazhdon të ruaj kompleksin turistik Rajs Kabanja këtu në Banjsk të Zveçanit. Ekzekutivi Kosovar ende nuk ka vendosur se për çfarë do të përdoret ky objekt, i cili me vendim të Agjencisë Kosovare të Privatizimit i kaloi Ministrisë së Punëve të Brendshme. Institucionet e Kosovës e marrën në administrim këtë objekt në 10 të vitit të kaluar. Kjo nxiti reagimin e qeverisë së Serbisë, e cila kishte investuar miliona euro në të. Megjithatë, sipas ministrit të Punëve të Brendshme, Xhelal Sveçla, çdo investim në këtë objekt ka qenë jashtëligjshëm. Deri në 10 të vitit 2023, nga Agjencia Kosovare Privatizimit thonë se e patën të vështirë qasjen në këtë pjesë. Me asistimin e policisë, dryni u është vendosur edhe objekteve të tjera për cilëse të kompleksit, i cili ndodhet afër manastirit të Banjskës. Zëdhënësi Ylli Kaloshi i ka thënë ATV-s se kompleksi i cili është në pronësitë ndërmarrjes shoqërore Trepça Standard është i ndërtuar pa bazë ligjore dhe AKP-ja nuk ka arritur të kontaktojë përgjegjësit. Këto ngastra katastrale ndodhen në zonën katastrale Banjsk, ku kanë qenë të ndërtuara hotel dhe restaurant për punëtorët e ndërmarrjes. Objekte këto, të cilat janë rënuar dhe në të njëjtin lokacion, është ndërtuar një hotel dhe një resort pishin pa ndonjë bazë ligjore. Pas dështimit të tentimeve të njëpasnjëshme të vendoset kontakt me palët e përfshira në ndërtimin e motelit apo resortit dhe pishinës, AKP-ja ka vendosur në administrim këto prona dhe ato me vendim të bordit të drejtorëve. Janë dhënë në shfrytëzim për Ministrinë e Punëve të Brendshme pas kërkesës që kjo ministri ka parashtruar në agjenci. Ndërtimi i Rajs Kabanjës, brenda të cilit ka burime uji të nxehtë dhe sulfuror, ishte financuar nga qeveria e Serbisë. Ndërkohë në fshatin i cili tronditi vendin monjes së 4 shtator të vitit të kaluar, janë par pak lëvizje të banorve të hënën e 8 janarit. Gjatë sulmit terrorist kishte mbetur i vrarë Reshteri Afrim Bunjaku dhe 2 zyrtar të tjerë policor ishin plagosur.